Atë që e kemi kap duke vjedh, atë që e kemi kap të korruptuar, atë që na ka gënjyer, e largojmë, e ndëshkojmë dhe i japim mundësinë dikujt tjetër. Na gënjeu, na mashtroi, e heqim. Na vodhi, e fusim në burg. Kështu ecën shoqëria përpara. Po se shoqëria mbaj hajdutin, se kam hall se dhe ky tjetri më bëhet si ky hajduti që kisha. E ke parë videon satirike besoj të kryeministrit, e ka bërë shpesh atë të një dialogu mes Sali Berishës dhe Adriatik Lapajt për bashkim pas 11 majit. Shiko, e pashë se në, tani ka nxjerrë dhe spot, ka paguar dhe lek, ka bërë një video të animuar ku unë dhe Adriatiku i bëjmë masazh Berishës. Berisha plak është, pa dyshim. Mirë, ai është nisur dhe nga deklarata e fortë që ka bërë Lapaj për shembull, që nëse do të jetë në dorën tonë, do ta lëmë Ramën në opozitë. Çfarë do thotë kjo? Tani logjikisht të çon tek një bashkëpunim me opozitën, me PD, jo, jo, apo? Jo, jo, përkundrazi. Pse? Po si? Po pse, mo pse vetëm Berisha që e ka alternativë, ç'është ky muhabet. Domethënë ne jemi në garë sepse ne besojmë që Rama duhet të ikë, Berisha s'duhet të vijë. Pra ky është skenari më skenari më më i mundshëm jemi ne. Nuk është Berisha, 81 vjeç, nuk është as Rama, që ka që në 98 në pushtet. Por Po jo, se deklarata ka... po të jetë në dorën tonë, domethënë. Tani, unë nuk e lexoj ashtu, por s'ka rëndësi. Unë di që betejë ballore me Berishën në këtë vend nuk ka bërë njeri më shumë se unë, nuk ka. Mund të ketë bërë njësoj, po më shumë nuk ka. Domethënë ju e përjashtoni kategorikisht bashkëpunimin pas 11 majit apo kurrë mos thuaj kurrë në varësi të Tani unë besoj që një njeri që bashkëpunon me Berishën apo me Ramën mbas 11 majit, përveç se nuk ka moral, nuk ka as mend. Sepse praktikisht është vetëvrasje politike në 30 vjet, moshën 30 vjeçare. Se kështu i bie. Pra ti ikësh në humnerë me këta. Këta po këta Mirë, po ti që ke kundër bashkëpunëtorit tënd. Pse edhe një Adriatiku nuk është kurrë me as me Ramën as me Berishën. Nuk thash është me Ramën dhe me Berishën. Tani, e thënë më shkoqur, Lapaj ka thënë të qartë këtë gjë të nënkuptuar, të paktën kështu e kanë nënkuptuar shumica se unë e kam të dëgjuar këtë. Atëherë ka thënë, do ta çojmë vendin në zgjedhje të parakohshme. Po. Jemi dakord? Tani kjo Ramën e çojmë në opozitë nëse do të mbetet në dorën tonë. Pra nëse ne do të jemi një lloj faktori alla LSI-e, siç e thamë pak më parë. Sepse LSI-ja atëherë do bashkohemi me PD-n, jo, jo, jo. me Berishën, çojmë Ramën në opozitë, se kështu kuptohet kjo tani. Po mund ti mund ta lexosh dhe që do vrasim, do vrasim po. Ramën, do t'i marrim organet. Po problemi është çfarë bën sens logjik dhe sensi logjik është që ka thënë që nëse është në dorën tonë, nuk do i bashkojmë votat as me Ramën, as me Berishën, para të shkojmë në zgjedhje parakohshme. Unë mendoj ndryshe. Unë mendoj që nuk ka nevojë të shkojmë fare në zgjedhje parakohshme. Brenda parlamentit do t'i gjejmë votat për një qeveri të re. Pa Ramën, pa Berishën, pa çetën e Ramës, pa çetën e Berishës. Me një ndihmë ndërkombëtare, ne t'i japim Shqipërisë nga e hëna që po, vjen. Ndihmë ndërkombëtare si, se nuk është kaq Ju keni me buton kjo ose? Me buton s'është, por ju keni parë uh, ligjin për dekriminalizimin. Tani ju keni marrë ndonjë mbështetje, ndonjë premtim, keni ndonjë nuhatje, ndonjë shpresë? Ja, unë kam logjikën. Unë kam, do të thënë, analizën logjike. Që nëse Rama nuk formon dot 70 mandate, po. I vetëm. I vetëm. Po. Ë uh, dhe ata të vetët e shohin që ai nuk qeveris dot, do të rebelohen. Në qoftë se Berisha bie në kuotat e jashtëzakonshme, siç unë mendoj që do bie, ata të vetët, jo çeta, se çeta do, do i shkojnë deri në fund bashkë me, me Berishën, uh, do rebelohen. Po edhe shumë të rinj deri në parlament, ne do i krijojmë votat brenda parlamentit, thashë me një ndihmë ndërkombëtare, do formojmë një qeveri që e para të jetë e re, e dyta me fytyrë të re dhe mos ketë asnjë nga anëtarët e çetave që kanë vjedhë Shqipërinë dhe shqiptarët. Nëse jo, pastaj sigurisht zgjedhjet e parakohshme janë aty, një opsion. Po e thua me siguri këtë, domethënë. Jo, jo, nuk them me siguri, më bën sens logjik. Pra unë i kam parë që ë uh, pesë deputetë të parlamentit të legjislaturave të mëparshme kanë votuar për ligjin për dekriminalizimin duke qenë vetë subjekte të dekriminalizimit. Pra, e dinin që do humbnin mandatin dhe ngritën dorën votuan. Votuan pro reformës në drejtësi 140 deputetë. Edhe këta që e shanin, edhe këta që e shajnë sot, e kanë votuar atëherë. Berisha, Meta, edhe këta që janë në burg sot, e kanë votuar atëherë. Si e kanë votuar ata, të gjithë e dimë, me një lloj influence Jo, po Rama nëse s'i bën e vetë me PS 71 mandate, mund t'i bëjë me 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 ndihmë, për shembull. Jo, PSD-ja për shembull i ka premtuar bashkëpunim. Po PSD-ja si fillim do duhet pas 11 majit. PSD-ja si fillim do duhet t'i ketë një herë, pastaj t'ia japi Ramës. Po do shohim, unë po them që ekziston mundësia. Që ne të kemi një qeveri të re të hënën. Nëse nuk do kemi një qeveri të re, Mirë, të hënën jo, se aq shpejt do numërohen ato thua? Se aty fillon, aty fillon. Zvarritet. Dakor, por e para, e dyta, nëse nuk mund të kemi një qeveri të re, unë jam i bindur që të paktën do kemi një opozitë të re. Një opozitë serioze që nuk djeg karrige, por çon SPAK, çon projektligje dhe është një alternativë konkurruese. Pra nëse Rama është hajdut, ke një opozitë me integritet. Nëse Rama është i vjetër, ke një opozitë të re. Nëse Rama nuk ka program, ke një opozitë me vizion. Këtë pa dyshim që ne mund t'ia ofrojmë qytetarëve shqiptar, por me një angazhim më të madh të popullit, dhe nëse ne ja dalim marrim 300.000 vota, që do thotë me gjithë forcat e tjera të reja të bëjmë 400-500.000 vota për të rinjt, më besoni, të hënën do kemi qeveri të re. Është opsion bashkimi të gjithë ju të rinjve pas 11 majit apo jo? Domosdoshmëri, pa dyshim. Jo vetëm opsion, por domosdoshmëri. Unë personalisht Po mirë se jo të gjithë duan, se ishte ashtu do ishit bashkuar para 11 majit ju. Unë jam Për shembull, Agron Shehaj nuk do, Arlind Qorri nuk do. Dhe prandaj do ndëshkohen. Për shembull, unë mendoj që strategjia që ka zgjedhur Arlind Qorri do ta lejë jashtë parlamentit dhe më vjen keq për këtë, sepse njerëzit do shkojnë të votojnë për Arlindin, po ndërkohë i pari është Redi Muçi. Dhe kjo mund t'i japi një strategji që ta dekurajojë votuesin, një. E dyta, duke dalë më vete, shumë votues mund të thonë që shiko pse ta djeg votën këtu kur kam një koalicion më të madh të rinjsh që projektohen që do jenë në parlament. Dy. Por nëse ja dalin, kushdo qoftë atje, unë do përpiqem maksimalisht që t'i bëj të gjithë të rinjt bashkë. Dhe jo vetëm të rinjt tanë, po edhe të rinj që gabimisht historia i ka çuar ke forcat e vjetra politike, t'i marrim këtej, t'i sjellim rrugën e dur, t'i japim vendin qeverisë të re e të ecim përpara. Tani ti nuk je orakulli, por do doja një tabel finale si e sheh ti rezultatin e përgjithshëm për të gjithë pas 11 majit. Shiko, unë jam Ndoshta me një trend, do me një afërsi, se nuk do t'i hym tani numrave. Unë basta nuk kam vënë kurrë në jetë dhe nuk marr vesh nga basta. Pra, bëni ju sondazhe të brendshme? Fokus grupe. Bëjmë Fokus grupe. Po mirë, nxjerrin edhe ato një rezultat. Ato i bën për të kuptuar mesazhin. Çfarë prodhojnë në fokus grupet e kjo? Na ndihmojnë të kuptojmë më mirë si po komunikojmë me qytetarët. Kuptuar deri tani nga fokus grupet për shembull? Që shumë nga mesazhet tona duhen zbërthyer më thjesht. Që njerëzit nuk e kuptojnë mirë sistemin zgjedhor. Që ndërkohë që shqiptarët ankohen shumë për problemet ekonomike, sepse ato janë problemet ekonomike, ka një pesimizëm të jashtëzakonshëm për që a do të zgjidhen apo jo, sepse në fakt burimi nuk është pra nuk është ke çështjet ekonomike, ato janë pasojë, burimi është e kapja e shtetit. Kështu që fokus grupet, po edhe takimet me qytetarët, bisedat e vogla në kafe, në rrugë, ke dyqani, dikush që të ndalon, që të ndalon edhe që të flet problematikat e veta, të ndihmojnë për të komunikuar më mirë edhe vizionin ton, po padyshim edhe për ta zbërthyer në praktik ato çështje që unë ndoshta i njoh dhe në teori. Gjithsesi për t'u kthyer ke pyetja juaj. Çfarë mendoj unë? Çfarë projektoj unë dhe çfarë parashikoj unë? Të hënën në mëngjes, kur njerëzit zgjohen, hapin televizorin apo futen në rrjetet sociale, hapin celularin, bëjnë scroll dhe lajmi. Klasa e vjetër politike ka rënë. As Rama as Berisha nuk formojnë dot qeverinë. Të rinjt masivisht janë futur në parlament. Nëse ne ishte një ëndërr e bukur. Se kjo do jetë një Fatkeqësisht e quaj kështu ose kjo mund të jetë dhe unë besoj që do të jetë realiteti. Nëse ne i japim këtë emocion shqiptarëve të hënën, e kemi arrit qëllimin. Kjo, do të thënë, ai momenti, zgjimi në mëngjes, që ti lexon, që këta ranë, që gjëra po ndryshojnë, që të rinjt po vinë, ne ja dolëm. Pastaj e marrin vetë shqiptarët në dorë. Të jesh i sigurt që po ta zgjojmë atë shpresë, po ta vrasim këtë stanjacion, këtë ndjesi pesimizmi, ne kemi hapi derë që shumë shpejt Shqipëria do të eci me hapa të cilat sot nuk ndodhin për shkak sepse është mbyll dera. Mirë, ti e di që fatkeqësisht në Shqipëri funksionon ende militantizmi, ë? Do të thënë këtu një pjesë dërmuese janë militant. Po majtas, o djathtas. Fatmirësisht jo shumë. Për asnjë arsye ata nuk e tradhtojnë votën e tyre. Shiko, një pjesë është zakon. Ai është mësuar të shkojë ke i njëjti dyqan. Është mësuar të shkojë te i njëjti vend, por po ndryshon. E para dhe e dyta, Jo të gjithë. Çka kam vënë re, një gjë shumë interesante është dialogjet brenda familjes. Që? Të rinjt votojnë për ne. Dhe shpesh të rinjt po treqin prindrit me vete. Të rinj që i marrin nga jashtë telefon, që i marrin prindrit këtu dhe i thonë: "Votoni për të rinjt." Të rinj që janë këtu edhe bën debat me prindrit që pse do votosh akoma për këtë ose për atë, akoma ti me këtë dhe me atë. E por mu kjo më jep shpresë, sepse tregon që këtu gjërat po ndryshojnë dhe të rinjt po marrin përgjegjësitë që i takon në shoqëri. Padyshim, ka dhe shumë të moshuar që, megjithëse kanë 34 vjet që votojnë këta, kanë aq respekt për veten sa nuk duan që këta të i treqin për hunde e t'i gënjejnë për një herë të, sa i bie në këtë rast, herë të katër, si Rama, si Berisha. A mund ndodh që pas 11 majit alibia juaj të jetë ndërhyrje, deformim, manipulim, pra të mos njihni rezultatin, po themi? Ju e keni dëgjuar Berishën për 34 vjet. Ka pranuar ndonjëherë zgjedhje që të thotë, për shembull, kur ka humb, që unë humba se bëra gabim, a nuk më deshën njerëzit? Jo. Keni dëgjuar një Ramën të pranoj humbjen? Jo. Më keni dëgjuar mua që të ankohem se më vollën votat? Kur? Pra, kam marrë pjesë në dy palë zgjedhje. E kam pranuar rezultatin. Jam organizuar më mirë, jemi ringrit në këmbë, kemi Kjo do thotë që ju besoni në proces zgjedhor të lirë e të ndershëm në këtë vend? Unë besoj ke Sepse raportet e OSBE-ODIHR-it këtu nxijnë gjithmonë. Edhe një herë. Unë besoj tek serioziteti jon për të mbrojtur votën e shqiptarëve që na besojnë. Do e mbuloni në të gjithë vendin në çdo kuti. Vëzhgimin Në çdo kuti.